Mi urëm atë gjithve, mirë se keni ardhur, juftoj të ngrihemi në këmbë për ta filluar shërbesën, kënga me numrin 81, atë lavdëroje që bën mrekulli. 81. Joy, the glory.
gjyshe kadeti, 105. Yeah.
70. Që lavdi Zotit që kemi mundësinë ta adhurojmë atë. Ja sa të qetësohen fëmijët pa. Se vetëm kamera na ndihmoni rrosh. Pra, është bekim që kemi ardhur dhe si thua më mirë të vim. Edhe të këndojmë lavde, edhe të kalojmë pak kohë bashkë, edhe të inkurajohemi, po të gjithashtu të mësojmë nga fjala e Zotit disa mësime që atje në botë nuk se i marrim çdo ditë. Kështu që ju ftoj të ulim kokën, mbyllim sytë dhe të ndajmë diçka nga Bibla, pastaj do lutem. Do lutemi së bashku në grup. Falenderoj Perëndi për privilegjin që na jep Zot. Lavdrojmë emrin tënd. Falenderoj Zot për privilegjin që jep çdo fëmijë, çdo të riu, çdo të rritur jo Zot që janë këtu sot. Dhe gjithashtu dhe gjyshër, mosh, me smundjet e tyre, unë falenderoj Perëndi që na ngros zemrat me fjalën tënde, me këngët e tua o Zot, dhe gjithashtu edhe me frymën tënde o Perëndi. Bekoj o Zot fjalën që do ndajmë, na ndihmo të kuptojmë se është një fjalë e përjetshme, një fjalë që fund do realizohet ajo që ti thua dhe ajo që duam ne të bëjmë. Andaj lutem na bind në mendjet tona se cilin o Zot, na bind në zemrat tona, na mbush në endjen o Perëndi, që këto që dëgjojmë janë vërteta dhe që ti zbatojmë. Për të shijuar bekimet e tua o Zot dhe për të qenë bekim për tjerët. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë,
Atëherë, sot do vazhdojmë pak me për të mbyllur këtë të mërkurë, është mbyllja e muajit faktisht e djetë, se sot është data 1 mars. Megjithatë kemi folur për temën e dashurisë dhe u bën rreth 3 mërkura që kemi folur dashuria në veprim, sepse çka kemi thënë? Që dashuria është diçka e dukshme, diçka e prekshme, është diçka që bën. Shajnë që thamë për fëmijët mësojnë shkollë që folja qa është, të bësh diçka. Shkoj, pra ti po shkon diku, jap, ti jep diçka, ndërton, ti po ngre diçka. Dhe kështu është dashuria, është diçka që tregohet dhe një nga gjërat që pam ishte tregohet me ndihmë personale. Pra një nga mënyrat më të mira si tregosh dashuri është duke bërë diçka personalisht për dikë. E mëson, e ndihmon të mbaj diçka, një barë, një brengë, një situatë. Pra është ndihmë e dukshme dhe pam kë, historinë e Samaritanit mirë, cili ishte ai që ndihmoi. Jo prifti dhe leviti që në fakt dhe predikoni këtë. Rastin e javës kaluar, pam për faljen, dhe thamë, ka njërës që na bie në qafë, dhe njëri bie në qafë njërëzë, kur faljen nuk do të thotë se ne i themi tjetërit këtë drejtë, por Biblia thotë që ne duhet falim në zemër dhe ja lëmë gjykimin Zotit. Perëndia nuk do lërë pa marrë hak, Perëndia nuk do lërë pa ndëshkuar, dhe jo vetëm ata që ne mendojmë se janë në armiqtë tanë, këndë njërë dhe ne duhet pasojat e mëkatëve tona. Dhe sot jemi tek pjesa e tretë, dashuria në veprim, flasim pak për një nga cilësitë më të rëndësishme të dashurisë, që është dëmshuria. Që cilësi shumë e rëndësishme është pjesë ose ngjan me mirësinë, se këto fjalë mbivendosen kur ti ke mirësi, dhe nëse jemi si besimtar këtu dhe duam të ndjekim planin dhe vullnetin e Zotit, një pyetje që mund të bënim, Bibla flet për kur jap vlerësim trimve, i them si dy duar. Ne kemi një plan dhe vullnetin tonë, është kështu? Por po që se do ishte i njëjtë me Zotin, Biblia nuk do fliste për planin dhe vullnetin e Zotit. Ne duam të ndjekim një rrugë, por Zotit ka një plan dhe një rrugë ndoshta tjetër. Dhe nëse bëjmë pyetjen, cili është vullneti i Zotit në jetën time, nëse e kemi këtë pyetjen dhe është e mirë ta bëjmë, fakt se Biblia na fton ta bëjmë, ose çfarë është në zemër të Zotit që unë kam, pra ti ke Krishtin zemër, besoj, ata për ne që themi jemi besimtarë. Nëse Krishti rrom në ty, çfarë ishte në zemër të Krishtit? Cili është vullneti i Perëndis për ne? Është sigurisht është dashuria, është dëmshuria, është gjithë arsyeja pse ai erdhi këtu. Dhe kundërta e dëmshurisë, fatkeqësisht si çdo gjë tjetër është egoizmi, është një jetë e ftohtë që vjen dhe bëhet gjithmonë më vetëm për arritjet tona dhe harrojmë pak atë që ishte në zemër të Krishtit. Dhe dikush ishte në zemër të Krishtit? Okej, dëmshuria. Por ishte shpëtimi i të humburve. Ishte afrimi i njerëzve tek Krishti. Jetojnë një botë, unë vetë jam pjesë e kësaj bote, ku ne punojmë apo jo. Ne luftojmë çfarë do kapim të jetë, kemi thënë shpesh, çfarë do bëhemi, çfarë do arrijmë, sa do fitojmë, çfarë do ndërtojmë. Pyetja e madhe është, nëse Krishti është Zoti yt, edhe jemi në zemër, a kemi pak fare të dëmshuri për të humburit? E di që nuk do t'i duam kollaj gjithë, se nuk rrim me gjithë, kemi thënë, por një besimtar që ka Zotin zemër ka interes për, kemi thënë, për të afërmi, ka interes për komshiu, ka interes për atë që është e puna, ka interes për misionet, ka interes për shpirtrat, sepse vullneti i Perëndis për çdo besimtar, kemi thënë shpesh që mos gatruemi, sigurisht është puna, është familja, është mirëqënja, apo jo, është e ardhmja, por një nga gjërat, edhe njërë thamë që është në zemër të punë në Zotit, nëse Zotit ka një vullnet për gjithë ne, se dim që plani është ndryshëm, dikush do jetë mësues, dikush do jetë pastor, dikush do jetë ndihmës, dikush do jetë shofer, dhe mund ta tregojmë dhe aty besimin tonë te Krishti. Por plani dhe vullneti i Perëndis për çdo besimtar është të ketë dëmshuri për të humburit. Dhe kthimin e të humburve tek ai. Historia më e famshme që dha Krishti si edhe çka quhen ato, shëmbulltyra, pra Krishti dha disa shembuj të manitës që ne mos i harrojmë. Për shembull, historia e Samaritanit mirë, që e pam para 2 javësh. Ka histori që të harrohet? Është ajo që them shpesh, le teorinë çfarë bëjmë në teori. Edhe mësojmë teorinë në shkollë, edhe në kishë. Lëri teoria është teori. Çfarë bëjmë
Se teori bënd edhe prifti, teori bënd edhe levitje, dhe shikoni si ishte Krishti, kemi thënë. Sa interesant. Përdor dhe njerëz të tempullit, për thënë që kishin hipokrizi. Dhe nuk e bënin me pastërti. Dhe kjo shtiri për gjithë që jemi besnik dhe jemi sot këtu. Për çfarë bëjmë ato që bëjmë. Dhe histori tjetër që të shohim pak më poshtë është historia e famshme e djalit Plan Prishës. Dhe është një histori që mua më nit, e gjojmë edhe ke politikan, e gjojmë edhe në shoqëri, e gjojmë kur thon, është si e djalit Plan Prishës. Ka ngel një histori në përfilma, edhe në kohën e komunizmit, ka filma që e përmendin. Si histori, është biblike dhe është shumë e rëndësishme. Megjithatë, duke lexuar diku ishte historia e një vajze 18 vjeç, e cila si qanë të rinjë dhe të reja, të ke parasysh lodhen me bindjen e prindërve, kush gjon, kush duron, ju ndodhë në jave jo, me këto adoleshentet, se mos vetëm me ato, edhe me triturit. Dhe kjo e tonë të një zonë fshati, me nënën e saj, dhe një ditë u lodhë, dhe ke parasysh punë fshati, o, do rritë binde, mund qojt, bledhujt, gatuaj gjithë ditën, dhe ke parasysh, edhe iku, bërit e të me dhirë sa ika, iku si me i natë, ke parasysh, e la nënë, është historie vërtet. Më duket ishte në Brazil, më duket, po më zgaboj. Dhe iku kaluan muaj asnjë lajm, nëna sigurisht se kur janë kapur edhe është në theor. Zemë do njëherë po, është 18 vjeç, sot do iki iku, iku sa për shkak. Sa ashtu. Por mbasi kaloi një muaj, shembulli jo ti. Mbasi kaloi një muaj, dy muaj prap, zemra e një nëne ishte e dhëmshur. Dhe ajo filloi të punonte, i erdhi një ide në mendje, dhe thashë kjo është një histori që thonë është e vërtetë. Dhe çfarë bëri? Nuk duroi dot dhe me paratë e fituara, filloi të kërkonte vajzën, se s'po e gjente, ajo nuk u kthye më. Dhe filloi, i erdhi një ide, bëri fotografi të vetat, ke parasysh? Edhe filloi të ngjisin në qytetin ku mendonte se kishte shkuar vajza, në për hotele, në për rrugë, siç i zënë këto njerëz humbur, kishte nxjerrë vetëm vetë në fakt. Dhe kishte shkuar një shënim mbrapa dhe kishte printuar shumë foto. Dhe mbas disa kohe, historia thot që në një hotel ku kjo punonte, kjo vajza ishte rritur tashmë dhe që është e vërteta ishte lodhur nga jeta, sigurisht kishte për një jetë shturur, lokale, gjithë natën, punonte në për hotele, e kishin abuzuar, e kishin shfrytzuar. Si gjithë njerëzi që mund kishte edhe para, por ndjeje shumë e shfrytzuar dhe lodhur. Dhe ku shikon një ditë foton, tha, si në naime, tha. Kishte vënë shumë vënde kjo, kishte prituar të printuam ca foto shumë Valentini, fillova t'i shpërndaj, dhe ishin pak, 20 foto. Ajo kështë shpërndar shumë e shumë foto. Dhe, kur e mori në dorë kjo vajza, e pa, sigurisht fati nostalgji, apo jo, ishte ftohur nga një ranë, por thash, mundimet e jetës, e bën t'i rikthehet dhe kur lexoi mesazhin brapa, se siç po shihte foton e nënës, brapa ishte shkruar, ke gjithë fotot kjo, që kishte shpërndar, kishte shkruar, nuk ka rëndësi se si e bërë apo qëfar ke bërë, por të lutem ktheu në shtëpit e unë sepse të dua shumë. Dhe kjo është situata e një nënë, kjo mund të jetë situata e një vllaj, kjo mund të jetë situata e një prindi. Por di çfarë Bibla thotë që këtë bëri Zoti me ne. Perëndia që ne besojmë, nëse vërtet Krishti jeton në ne, pikërisht të bëri. Ne ishim larguar dhe ai pati dhe mëshuri, pati mëshirë. Nëse doni një test të shpejtë dhe mëshurisë, është si shikoni njerëzit. Kam thënë, mua më intereson shumë zemra e secilit nga ne. Mendoj këtë thotë fjalë Perëndis. Një që nuk ka dëmshuri është më akuzues. Dhe kjo më do dhe mua. Një që humb pak dëmshurinë në rrugës është më gjykues. Një që mund t'japim fillim dorën, të jep shkopin, do njëre bëj dhe unë. Dhe kemi thënë, nëse Perëndia do ishte gjykuesi i drejtë, sigurisht ai do na shfaroste që ditë me parë që ne mëkatojmë. Sepse ajo bëri që ne të kemi pagën e mëkatit të vdekjes. Dhe çfarë do Bibla, çfarë kemi parë këtë dashuri? Që na mëson shumë me shembull. Dashuria mbulon një shumicë mëkatesh, sepse ai dha dorën i parë. Kjo nën sigurisht mund të fillonte apo jo. Ku ishte më e poshtër e gjitha dhe kishte të drejtë. Por kur kupton që është e humbur shpresa, zemra dhe mëshuria thotë si mund ta fitoj këtë vajzë. Dhe Perëndia që është më i drejtë nga ne gjithë këtu, dhe nga e gjithë bota, dhe nga kushdo që mendon se është më i drejtë se dikush tjetër, Perëndia pati dhe mëshuri. Perëndia na fali.
Perëndia kërkoi atë që kishte humbur. Vini re tek Jeremia kapitulli 3, vargu 12. Jeremia kapitulli 3, vargu 12. Ju do lexoj. Është në faqen 705. Andi. Shko dhe shpalli këto fjalë në drejtim të veriu duke thënë: Kthehu o Izrael rebel, thot Zoti. Nuk do ta hedh zemrimin tim mbi ju, sepse jam i mëshirshëm, thot Zoti. Dhe nuk mbetem i zemëruar për gjithë ju. Imagjino Perëndia. Që çfarë thon? Nuk duron dot asnjë mëkat pranë tij. Nuk e pranon mëkatin. Dhe çaj dot Izraelit, o Izrael rebel. Kjo është ajo që bëjmë ndonjëherë ne në familje po, shoqëri po bëjmë përballë Perëndisë. Ne rebelohemi përballë Zotit. Dhe Biblia thot një Perëndi i drejtë, çfarë, një Perëndi që nuk e shet dot mëkatin, një Perëndi që ne s'do kishim asnjë shpresë. Për shkak të asaj që ne bëjmë, Zoti prapë thot te Jeremia, që Izraeli kishte bërë themin e gropë, Izraeli ishte larguar, Izraeli ishte shkuar në tujtari, dhe faktikisht ajo që është e bukur, kush është? Që ne vuajmë vetë pasojat. Edhe si në rastin e asaj vajze që tham. Dhe Zoti i thot, ktheu i thot, nuk do ta hedh zemrimin tim mbi ju, e kam zemrimin, mund të sulmoj. Ti prandaj po vuan, po un prap thot jam i mëshirshëm. Sepse kam dëmshuri. Sepse di çfarë? Shoh si mund të bësh më mirë. Ky duhet të jetë një qëndrim zemër i besimtarit, edhe për ato që ndoshta po e sheh që ecën mirë, ndonjëherë ca besimtarë midis nesh dukemi sikur po ecim me Zotin, e ke parasysh kujdes. Rrëzimi është gjithmonë një hap larg. Ne nuk duhet të ishim dorë nga lufta e besimit. Ne nuk duhet të ishim dorë nga mirësia, duke parë njëri tjetrin. Por dha ai që gabon, ka nevojë të shohë një dorë mëshire. Ka nevojë të shohë një krah. Ka nevojë të shohë një inkurajim. Ka nevojë të dëgjojë një fjalë mirë, kam thënë shpesh këtë. Na del shumë shpejt ajo, e marrë të mira, ajo fjalë e keqe. Para se të na dalë mira, ne e kemi gati, edhe unë e kam her pasere, na del direkt kritika. Na del, kemi nevojë për një fjalë mirë. Sepse Zoti, që zduron do të asnjë mëkat, po na thot fjalë mirë. Po na jep inkurajim, po thot kthehesh nga rebelimi, një mënyrë se si kthehesh është duke parë mëshirën time. Është duke parë se unë thot te vargu 12, nuk mbetem i zemëruar. Ka një vend, ka një kohë që ne mund kthehemi. Prandaj Zoti na pret dhe kjo është fakti i dëmshurisë, është ç'a tham, që ti tregon keqardhje, tregon mirësi ndaj dikujt me shpresën që ai të kthehet. Dhe ky duhet të jetë qëndrimi si besimtar. Gjithashtu shohim pak shembuj të Jezusit vet tek shkrim te Mateu kapitulli 14, ky do lexoj. Mateu kapitulli 14 dhe vargu 14. Si pa mesarën dhe shash motra janë se me të kuqe, po qupe nënë. Kjo e ka Silva, pas ta që ka të ke vargë gjithë të tjerë. Po Silva, Mateu 14, vargu 14. Dhe Jezusi u doli nga barka, pa një turnë të madhe, pati të mshuri për ta dhe shëroj ose murët e tyre. Qa për Jezusi? Biblia thot dhe njerë kur doli nga barka pa një turm të madhe, nuk i njitë të gjithë kuptimi personal, por pati dhe mshuri për ta. Qëndrimi i parë ndaj turmave, tani e di, kur ndodhin fatkesi si në Turqi, unë mendoj që ndo njerë edhe më, aji më zemrë ngushti, ndo njerë, kur shikon ca pamje të të mërshme, irda po mbam në Eliorën që është bekimi madhe, dhe po e nëna që lindi atje, imagjino çfarë gjë e manice. Dhe është tamam dora Zotit që ishte në atë moment me atë fëmijë. Sigurisht shumë fëmijë u jetën. Dhe e di që në atë moment dëmshuria është, e ke parasysh, gjuna. Mund të ishte edhe ndonjë armiku ynë aty. Se ne kemi këtë jo, mund të thëja si shoqëri në Shqipëri, po është kudo. Mbasi e ke armik, mbasi e sulmon, mbasi ja del, mbasi e hedh, kur rrëzohet, pastaj na vjen keq. E ke parasysh, gjuna që u smur. Pastaj kur vdes, kemi dhënë ato ishte njëri i mirë, e donte gjithë lagja, që ishin këto se e dini si shkon do njerë, por është e letë kështë dhe mshuri për një situatë në ta tjilë fatkeqe. Edhe më thash edhe më zemrë ngushti, edhe më zemrë keqe, do njerë thyët nga këtë situatë. Zotë i s'pona të fretin këtë.
Zote për anë tretë situata e vetë Krishtit, që i pa turmat, dhe i pa, sigurisht i pa si mëkatar, sigurisht i pa si të dobët, po qarë, pati dhe mëshuri për ta pse. Qa kemi thërë, nëse ti e një besimtar që po rritesh, ti dhe unë, ne nuk duhet i shojmë tjerët me përshmi, po duhet i shojmë si mund të ngrejmë të. Sigurisht një ranë është mësimi, atë bubem dhe këtu. Por pa tjetër nuk shkojmë mësimi dot, i gjdo njërit nga ne këtu, qofse nuk ka për kra, qëfar tham, edhe dhe mëshurin. Ska për kra edhe një zemër të sinqerit. Ska për kra edhe një fjallë të mirë. Kisha nuk është vetëm bëj këtë, mos bëj atë. I dhe se të bëni farisen gjithë kohën, bëj, mos bëj, nëse bëjmë, ti se bëjmë. Kjo duhet shoqëruar pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, me, qëfar tham, me mirësi, me dhe mëshuri. Dhe imagino si kur gjithë besimtarët njihen për këtë. Do kishin dëshirë shumë njerëz të rinë me gjithë ne. Do kishin dëshirë shumë njerëz, apo çka kemi thënë, çka Krishti paraqesim, se kjo është shumë e rëndësishme. Dhe Krishti kishte dëmshuri, i drejti, i pagabueshmi, kishte dëmshuri për ata. Dhe prandaj disa arritën të shohin shembullin, sepse çfarë thotë aty? Shëroi të sëmurët e tyre. Disa prej tyre mund të ishin sëmurë edhe ka mëkati. E meritonin që themin e u smurë, e meritonin, se çfarë tipi është. Ato smundjet tona ndonjëherë kemi kështu nga sprova. Si njerëz e kemi. Por disa ishin smur se ishte plan i Perëndisë shëroheshin. Shinin fuqinë e Krishtit. Disa ishin smur nga dobësia e mishit, se jemi pikërisht jemi mëkatar. Edhe të rinj, edhe të rritur plakim i smurëve. Krishti pati dëmshuri. Prandaj ngjiste edhe fjala ndonjë. Prandaj ngjiste edhe mësimi. Nuk ishte vetëm kryqëzues, e ke parasysh vetëm jo pse e bëre ti bën. Që thash të njerë e bëjë dhe unë, të njerë e bëjmë të fëmijë tanë më kollaj, të njerë e bëjmë të ata që nga duke më të vejgjën, të tjerë interojmë qikë më shumë, e kemi këtëre, është natyrë njerëzore. Krishtë edhe njerë kishtë të dëmshuri, dëmshuria prekej, ku e ndjen këta, dora që jetë, pregu lebrozin, e mbare më të vejmë, shkoj të i verbri, shkoj të gjithë atë smur, pati dëmshuri, mos ki frikë kështë dëmshuri, sepse dëmshuria është mirësi, se si ta bekojmë tjetërin, Zotin nuk e mban zemërimin për gjithë. Zoti nuk shpëtoi njerëz të mirë, mos harrojmë këtë. Zoti shpëtoi mëkatar, të rënuar. Nëse ne atëherë vetëm ose kemi harruar nga erdhëm, pse u shpëtuam? Se e di që ndonjëherë do të isha shumë i lumtur për anë Krishtit. E ke idem se për anë Krishtit? Dhe prandaj duhet kemi dhe ne dëmshuri për të humburit, për miqtan, siç e lexuam këtu. Qose shohim Mateu, me që jemi 14-ta, e kishte më duket Sara, po pastaj ka shëgardhit, siç ishte ato. Mateu 14, vargjet 19 deri 20. Vini edhe këto vargje shumë interesante. Dhe i urdhëroi turma të ulën mbi bark, pastaj i mori pes bukët dhe dy peshqit, dhe pasi i ngriti syt nga qielli, i befoi, i ndau bukët dhe u dha dishepujve dhe dishepujt turmave, dhe të gjithë hëngrën dhe u ngopën, dhe ngritën copa që të pruan, 12 kosha plot. Po, dhe me që është dhe iste njështë, dhe ata që hëngrën ishë rreth 5.000 burrave, zgrave dhe fëmijëve. Dhe Biblia thot në fakt që kur shumoi bukën, i shikonte njerëzit si të lodhur. Të lodhur ne themi nga jeta, të lodhur nga ajo që kërkonin. Sot po bisedonim në mëngjes me dy persona se ç'bën njerëzit për t'ia dalë këtë jetë. E kemi thënë edhe nga mos i doende na ndej këtej do kërkojnë, por nuk do gjejnë paqen në zemër, qofse nuk gjejnë Krishtin. Shegatet, nëse lexon Markun 6:34, Marku 6, Marku 34. Gjashtë të rithë e katër, Marku. Po. Gjashtë të rithë e katër. Dhe kur Jezusi doli nga barka, a i turmë të madhe, dhe pati dhe mëshuri, sepse ishin si dele pabari, dhe nisi i mësoj shumë gjatë. Dhe kjo është prapë ke shumimi bukve, kja që lexuam të Mateu, pra i pa të lodhur, i pa si delet pa bari. Dhe çfarë njerëzit punojnë, njerëzit përpiqen, ne kemi miq atë jashtë, kemi të afërm që duan t'ja dalin këtë jetë, dhe ndo njerë i shojnë me zili, e ke parasysh po jetë në ky, s'po jetë në aji. Jezus i thotë ata që janë pa Krishtin, janë gjithë si delet
pavari. Mundohen të ndërtojnë këtë jetë, shumë mirë, unë humanitem, kam shumë njerëz që takoj, tani kote fundit që jemi takuar me ca miq vjetër shkollës, arrit dhe shoh sa qëllimet të kështu, si quhet, qëllime, ca piketa që kishim, do bëhem kështu, do shkollohem kështu, dhe janë të mira, ke parasysh, nuk po them se janë të këqija. Por, prap, janë si detet pa bari, pa Krishtin, pa Perëndin. Mund të ndërtojnë të jetëm, apo jo, mund të ngrenë, mund të kesh dhe shumë, dhe në fund, sfida e madhe është po kur t'ikë, si që ta Jezusi atit pasanikut. Fakt, për cilin ju dhimë shpirti, është këto të kujtë të tjeni, ta. Për çfarë është gjithë kjo? Ndo njerë ne kemi të sfidë, apo jo, pse jetojnë, për çfarë bëjmë atë që bëjmë, po botë atje jashtë, sa më shumë e ka. Dhe Jezusi, ajo që është interesante, prapë është pati dhe mëshuri, se di ke turma, qa kishte? Kishte dhe të varfër, kishte dhe të smur, kishte dhe ta grambledhës, kishte dhe doganier, kishte dhe njerëz me para, apo jo, kishte dhe farisej. Ishin gjithë llojet, dhe Jezus i thot prap, a je i pasur, a je i varfër, a je me qa status i jenë këtë jetë, a kush duket vetja se je, pati dhe mëshuri se ishin si delet pa? Pa bari. Ishin si delet pa bari. Dhe kjo më intereson mua dhe shpresoj dhe neve, çfarë ishte në zemrën e Krishtit? A është në zemrën tonë? Sepse tek kur shkojmë tek Luka 15 dhe do shohim pak çaste tani historinë, e di që e din shumica për jush, po është një histori manice, gjan pak me atë nënën me atë vajzën, sepse është historia, kemi thënë, e djalit plang prishës, e atij që nuk meritonte, apo jo? Kjo është ajo prekja e madhe e Krishtit dhe Perëndisë. Kur ti kupton se s'meritoje gjë, ai vla. Imagjino qa qëndrimi duhet kemi ne, me njëri tjetrin, apo jo, me botën e humbur, për të dhënë shembullin e Krishtit dhe për të fituar ca nga ta. Dhe tek kapitulli 15, kur Jezus i jep të shembull dy, po shohim vargjet 1 dhe 2, kush do të lexojë vargjet 1 dhe 2? Hajde, temi. Pastaj, të gjithë të mëmbresit dhe mëkatarët i afroshin për ta dëgjuar, dhe farisejnë dhe spilët për murikin duke thonë, ky i pranon katarë dhe a bashkë me ta. Tu fillojnë gjithë zanafila e predikimit të deles humbur, të dramis humbur, pra fillon ke zemra. Kjo është frika e madhe, kur në njerë dhe ne si njerës themi, o, po më katojnë ata. Që se ditë e Krishtit që më katojnë ata. Po së mund të regon të vërtetën pa dhënë dhe zemrën e ti, pa të reguar dhe dashurinë e ti për ta. Dhe këtu njës gjithë zanafila, kur a i thot në basit gjithë ta gramblesit, ata që e kuptonin, që ishin përçmuar nga shëgjëria, fitonin para, po ishin sulmuar. Dhe këta mëkatarët, që ishin ata me damë, ke ke përësysh, të njohur shëgjëri, dhe farisejnë dhe skribët, ta që duhet ishin gjasme, më të njohurit nga fjalla, i thoshin, ky pranon mëkatarët dhe habash me ta dhe ky, Jezusi, prandaj jep shembullin tani tek, vargjet 11-32 të djalit pranë Krishtit. Me lexoj unë për efekt kohe dhe për mikrofonin që kam. Së pari të shohim vargjet 11-19, pa komente do bëjmë për të tre momente dhe do ta mbyllim që të lutemi pak. Po shishtu e. Dhe i tha këtë shumë vëllëtyr. I thosht atyre që i duke i vetja të mënqër, apo jo, të drejt, më drejt se tjerët. Dhe kjo shumë, shumë e rëndësishme, si të mos në ambjente ku rrim grup, ku duhet pa tjetër një nga gjërat që bëjnë botë, është manitëse dhe është marrë nga Biblia, është si të punosh në grupë. Shumë mirë e ti disa për ju që jeni në punë të tila, si qasësh, qëndrimi është nga gjërat më kryesore, si qasësh tjetërit. Do njerë në punë e kemi qitë frikë, do njerë nga ta që mund t'i shojmë të vejgjel e kemi pak më të letë t'i sulmojmë, e ke përësysh? Dhe se bëjmë gjithmonë për keqë, por duhet kujdes, qëndrimi është shumë e rëndësishëm. Fryma me cilën flasë, fryma ndjehet, dhe Krishti këtë i thot tani, që të kapim frymën, më kujtoa s'dua ta them tani, po është futbollist i Romës, s'e desha dalit me futbollin. Ishte një që vjet, se është shifër reale, vjet kërkoi 50 milion euro. Andi e njeftë, se të mërë me futbol, Zaniolo. Si vjet, vetëm se pati probleme, thosh e osri me këtë s'dua me atë, i sulmon dhe edhe shokët, nuk i blit e njeri. Sepse klubet duan, kanë marrë dhe ata njerës që i studiojnë anën psikologjike, si si dhe duan njerës që bashkunojnë, duan njerës për ullur, nuk duan njerës që thonë vetëm unë e ditashe, dhe se ditit. Duan njerës që kanë frymë
edhe të ndajnë diçka, edhe një mendim të kundër. Jo të kenë frikë të shprehen, e mos din çfarë thon. Dhe Krishti këtë po i thot këtyre. Duhet patjetër të jetë fryma e, kujt çau themi, edhe dëmshurisë, se kjo është dashuri. Mund ta kesh vetë vërtetën, po pa frymën e dur, pa qëndrimin e dur, nuk ka vlerë as për Krishtin, fatkeqësisht. Se do mungoj dashuria. Kurse çfarë tham, që mos kish kuptuar. Kur e ke zemrën aty, kur e ke qëndrimin e dur, qasjen e dur dhe fjala, do t'i ngjisë dhe më mirë tjetrit. Fjala e Perëndisë. Dhe Krishti thot, një njeri kishte dy bi, po i thoshte këtyre pra që e sulmuan sidomos, po edhe po mësonte të tjerët. Më i riu i tyre i tha babait, atë më jep pjesën e pasurisë që më takon dhe atë ju andau ç'kishte. Mbas jo shumë ditësh, biri më i ri mblodhi çdo gjë, shkoi larg në një vend tuaj dhe atje prishi gjithë pasurinë duke bërë një jetë të shturur. Dhe si shpenzoi të gjitha në atë vend ra një zi e madhe buke, dhe ai filloi të jetë nevojtar. Atëherë shkoi i ngjit pas një qytetari aty vendi, i cili e çoi në arat e tij që të kullot derrat, dhe ai dëshironte të mbushte barkun me lendet që hanin derrat. Por askush nuk ja jepte. Atëherë erdhi vetë dhe tha, sa më ditëve tati ti më tepron buka kurse unë po mbaroj nga uria. Dhe do të shohem dhe do shkoj tek i madh dhe do t'i them, atë më katova kundër qiellit dhe para teje. Nuk jam i denjë të quhem biri yt. Më bëj si një nga mëdicit e tu. Tani ka shumë për të komentuar, tash dua ta shohim kontekstin e dëmshurisë. E para, që ra ky njeri, se fillimi është rënja. Çfarë është? Ky njeri ishte egoist. Ky njeri donte të ndërtonte një jetë, andaj thash, cili është plani dhe vullneti Perëndisë në jetën tënde dhe time. Nëse për mua është vetëm puna, sa do fitoj, ku do arrij, dhe nuk është dëmshuria për ne, po për njëri tjetrin, për fëmijët tanë, për të rinjë tanë, për të rriturit, por edhe për botën e humbur, atëherë si jemi në vullnetin e Zotit. Sepse dhe ky ishte rritur në familje, fund fare i tha babait, "Ke lënë një pasuri po i tha, apo jo? Mund të lënë prindin një pasuri nëse." Edhe mundet jo. Por mundet edhe të takoj. Është e jotja apo jo? Për çfarë do ta prishësh? Për çfarë do ta përdorësh? Për çfarë do të bësh jetën? Dhe rasti i këtij djali ishte totalisht egoist. Mje pasurin dhe të shkoj ta prish si duam. Nuk mendoj as për planin e familjes, as për nevojat, as le planin Zotit që s'u diskutua fare këtu. Pra egoizmi do na sjellte ajo që thot Krishti, se Krishti po e kritikon dhe këtë. Të lloj personi që ti kur je egoist, kur ti bën vetëm për veten tënde gjëra, do vinë ditë. Nuk e di si pse dhe ku, po gjithve ne do na vinë ditë që do kemi ca pasoja për egoizmin tonë. Dhe sigurisht ky nuk ishte as mirë njohës, nuk thuhet që falenderoj babain, vinte ta shite, mori vetëm të prishte parat. Ishte gjithashtu bëj pasur, por e prishi gjithë pasurinë e vetë. Sepse shpërdorimi, mos mirë njohja, apo jo kur s'kujtojmë nga ishim dhe si na ngriti Zoti, pa tjetër që gjitha do t'i lëm pas dhe do t'i rënojmë. Dhe situata e tij ishte rënja. Por vargu 19 thot që 17 deri 19, atëherë u pendua. Vini re, pendesa, andaj them, edhe Krishti tha, ai që kupton sa janë falur, ai do më shumë. Ai ka më shumë dashuri dhe dëmshuri. Nëse s'kemi kuptuar pse kemi pranuar Krishtin, do thot s'kemi kuptuar që ne ishim në një farë mënyrë, të ngjashëm me këtë person. Mbas s'kemi bërë mëkatet e këtij. Po dhe ne bunim jetën tonë, punën tona, dhe Krishti po thot, një jetë me egoizëm, si edhe rënim. Fund kjo lajë gjithë shka dhe lavdi Zotit në shembullin e Krishtit, a ju pendua. Pendesa, i kërish, pendesa vjen kur ti ke gabuar. Pendesa vjen kur ti kupton që preke fundin për të njohur Krishtin. Që të pranosh Krishtin, do thot, që ti kupton që je totalisht i humbur në të jetë. Dhe ky, se shëmbulltyra për ata që nuk e din, është djali është ai që është i humbur, pa besim. Ati është erë Perëndia që ka dëmshuri edhe për këtë birë mëkatar. Dhe me qëra fjala, Perëndia i ka krijuar gjithë njerëzit dhe Zoti, siç e dim, do që të gjithë të shpëtohen. Perëndia e di se ai është botën sa dha birin e tij të dëmbëtur. Dhe
Kur vim të vargjit 20-24, shohim karakterin e atit. Që thamë? E para që të bënim ne, njerëzisht është, ku je, po bënim humor me këto shprehje që kemi ndonjëherë. Ka qenë dhe në këshu në humore e pasere, që kur rëzohet një fmi, apo ne i themi, ku re e mërma, i fusim dhe një shpull. Ai tjetri i huaj thoshte për humor. I thot, u vrapet kishe mami, babi, pritë shofë si u bërë. Ky ati ka një karakter të dhemshur. Ky është ai që thot, fëmia gaboj, është i humbur, është totalisht i humbur në dot, me gjithë se unë jam i treti, unë jam ai që i dhash parat, unë jam ai që të dhash jetën, thot Zoti, pra kur shohim vargjet 20-24, po i lexoj unë, u qua pra dhe shkoj të ki ati, por kur ishte ende larg, i ati e pa me dhe pati dhe mshuri, u lëshua vrap, u odhë mbi qafën e ti dhe e puthi, dhe i biri tha, o atë, më katova kundër qiellit dhe para teje. Dhe nuk jam i denjë të quhem birit. Por Jati u tha shërbëtorëve të vet, sillni këtu rrobën më të mirë dhe vishë, ani i vini një unaz në gishtë dhe sandale në këmbë, sillni viçin e majmur dhe thereni, të hamë dhe të gëzohemi, sepse ky birim ishte i vdekur dhe u kthye në jetë, ishte i humbur dhe u gjetë. Dhe filluan të gëzoheshin. Tani gjithë kjo shëmbulltyr për çfarë ishte? Që ne pa Perëndin, pa Krishtin ne ishim totalisht të nëse Krishti na deshet dhe na bëri krishterë, nuk vjen nga që ne kemi vite që vim kush. Nuk vjen nga që ne ishim të mirë. Nuk vjen. Zemra e njeriu, thot Bibla, e më të mirë nga ne këtu, ka zonat e saj fsheta, ka dinakritë e saj, ka mëkatet e saj. Dhe kjo s'jam unë gjyqtari, unë shoh zemrën time. Por Zoti sheh. Dhe Zoti thot, prap, unë fatat dhe mshuri për ty, si ky babaj. Një baba i dashur, një baba që e pranoj, ama, vini re, pranoj pendes sinqert nga birin. Dhe, ky është karakteri i Zotit, nga i cili fakt duhet mësojmë dhe ne, që do të Biblia, ne mësojmë nga cilësit e atit tonë qëllorë. Mbyllja tani, vllai i dytë, dhe kjo na mëson shumë, vllai i zemëruar, janë vargjet 25-32, thonë, djali i tij i madh ishte në ardhmë dhe kur erdhi dhe u afroa shtëpisë dëgjoi këngë valle për të mistrecin e vogël. Atëherë thiri një nga shërbëtorët dhe pyeti ç'ishte e gjitha ajo. Dhe ai tha, erdhi vlla dhe i tha thiri viçin e majmur, sepse u kthye djali shëndoshe mirë. Por ai u zemrua dhe nuk deshi tyynte, atëherë Zoti doli dhe i lutej tyynte. Ja, ti fal. Pra ju përgjigjë të atit dhe i tha, ja, ka ish vite po të shërbej dhe kur s'kam shkelur asin nga urdrat e tua. Ishtë aji i drejti me antë ligje, vapër, dhe ishte besnik, ishte djallë besnik, nuk është se ishte i keqë. Thote, me gjitha të kur s'po dhe një kec që të gëzoj me mi ishte mi. Shikë gjykimi njerëzorë, i dha ti s'më dha mua, mbrojti atës për... Që përna të regon Krishti? Që ata që janë më katarë dhe që janë pa Krishtin, kanë shumë nevojë që atë njerë thanë për dhe mshuri. Kanë shumë nevojë për shembull ndryshe. Kanë shumë nevojë për një fjalë që ngjit me shembull. Dhe po kur erdhi ky djalë i yt, filloi atë, e ke parasysh se ky ishte djalë i vet. Po tha, ky djalë i yt, tani këtë ke djalë ti, që prishi pasurinë tënde me kurva thot aty, fjalë rënd, por realisht ashtu ishte, ti thire për të viçin e majmur. Për mua asnjë kec. Atëherë Jati tha, o birë, ti e gjithmonë me mua dhe gjithë të mijat janë të tua. Por duhet festojmë dhe të gëzohemi, sepse ky vllai yt është i vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbur dhe u gjet. Tani pyetja drejt fundit jemi, po sikur babai thoshte, po ti sa meriton mor, e fillojmë ato fjalët, qen, maskara, zhduku. Është kështu apo jo? Në fakt, do kishte drejt këtë thoshte kështu? Birës nga ana jo njerëzore, kjo mund tjetë reagimi ju normal. Edhe mund tjetë shumë i drejtë. Së është reagimi i gabuar, sepse i gaboj. Por dhe njerë, që po shojmë tu? A kemi ne, kjo intereson Krishtit, ne intereson dhe nëzë. A kemi ne dhe mshurit? A e presim ne me një dashurit sinqert, dhe a inkurajem me një dashurit sinqert, edhe këtë do këtu përëndë nëshë. Pastër, qëllimit pastër, qëllimit. Mësimin që japim, shembullin që ti dhe unë jetë. Sepse tham dhe njerë, ati ishte i drejtë këtu, ati ja dha pjesë në vetë, ati po mbante familjen, zotëri burë të thoshe,
Dhe ç'a bëri? Hapi derë. Dhe ç'a bëram son Krishti? Këtë bëri Perëndia me ne. Dhe ne nuk e meritonim. Dhe ai, djal, ama bekim e shkyqja, ju pendua. Dhe ai pa një shembull komplet manitës. Dhe prandaj erdhi të shërbej babai. Por kujdes, mund t'jemi dhe ai djali tjetër që mbas jemi pesnik këtu, mbas e kemi vite që vim, do të kemi zemër më gjerë. Do shta për të pranuar, për t'i inkurajuar, ata që vinë her pas herë, po edhe të tjerë, duke i mësuar me një shembull dëmshurie, duke i lënë të kuptojnë që orë është bekim për ty, vish t'adhurosh Zotin. Orë do bekohesh ti në jetën tënde nëse zbaton fjalën e Perëndisë. Dhe çojmë zemrën atë, çojmë interesin tonë real, mirësinë që kemi. Dashuria në thelb është mirësi. Mirësi që të bën të mësosh më tepër. Bën të dëgjosh më tepër. Pse e duam ne Perëndinë? Pse? Se mbajmë ligjet nga që na thaj, asnjë nga ne si mban dot ligjet. Në zemër ke dështuar të Krishtit. Për di pse duam? Se e tregoj me shembull dëmshurie. Dhe parku i fundit, dhe të ndajmë lutje se edhe Ljora u zgjua tash mirë. A kënaqet aty Zotit? Që gjë se mos e largoni Ljorën. Atëherë 1 Pjetri 2:21, 1 Pjetri 2:21 vargu i fundit. 1 Pjetri kapitulli 2 vargu 21 kush e lexohet dhe me këtë do e mbyllim, është shembulli që na kërkon Perëndia tani në fund. Okej, okay, gjuam shembullin e Krishtit që bëri Perëndia me ne. Po Gloria, 1 Pjetri 2:21. Sepse për këtë u thirrët se edhe Krishti vuaj ti për ne, duke na lënë një shembull që të diqni gjurmët e tij. Për këtë u thirrëm. U thirrëm çfarë? Për të lavdruar Krishtin, për të ndarë fjalën e Perëndisë. Po vini re. Sepse dhe Krishti vuajti për ne, dhe ne për këtë u thirrëm që të ecim në gjurmët e tij. Ndonjëherë duhet vuajmë ne. Ne nuk duhet të jemi ne ata që sprekemi dhe që vetëm themi do bësh. Ndonjëherë duhet vuajmë, duhet gëlltisim krenarinë, duhet përulemi për hir të inkurajimit dikujt tjetër, sepse dhe Krishti çfarë bëri? Të bëri për ne. I drejti vdiq për pa drejtë. Kështu që mos kemi frikë të japim mirësinë dhe dashurinë dhe dashurisë, sepse edhe fjala e Perëndisë do jetë më e gjithëse tek zemrat e njerëzve. Le të lutem. Po Perëndit falenderoj edhe njëherë O Zot për këtë fjalë kaq manice O Zot, falenderoj për këtë shembull O Perëndit. E di që mund ta dim shumë prej nesh, unë të lutem që ta kemi vërtet O Zot në zemër, ta kemi vërtet në praktikën e përditshme të shërbimit ndaj Teje. Bëko çdo shpirt këtu O Perëndi, ngro zemrat e secilit, ndryshoj qëllimet e zemrave tona O Zot. Pavarësisht se mund kemi qëllime të mira, ne gjithmonë kemi nevojë të rritemi O Zot, në shembullin e Krishtit. Na ndihmo të vuajmë për hir të drejtësisë tënde O Zot, edhe për hir të dëmshurisë që kemi për vëllezërit, për motrat që ndonjëherë mund të rrezohen, që kemi për botën e humbur O Zot. Na ndihmo që fjala jonë të ngjis së bashku me dashurinë O Perëndi. Në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë, para se të ndajmë kërkesa për lutje, një nga arsyet pse bëjmë aktivitetet që bëjmë është çfarë? Që të ftojmë njerëz që të njohin të vërtetën e Krishtit dhe shpresoj të bëhet me një zemër sinqert dhe lutse për personat që ftojmë. Pra, nuk është vetëm një aktivitet për gratë dhe vajzat, që është data 7 mars ora 6:30. Po çfarë dham? Çfarë pa nga mesazhi? Nuk është vetëm kalim një kohë aktiviteti radhës, çka ka mund të detyrë për të bërë ose kur mund të vi unë, por është lutemi me zemër për një të humbur, për dikë që mund të japim një ftesë. Duke i treguar dhe shembull, apo jo, shembulli inkurajimi, afrimi, do të kalojë një kohë të mirë, për çfarë? Për ata që sjellin Krishtin, kanë mundësi të rifen tek ati qellor, kështu që na ndihmon temi për të ndar një ftesë të martën orën 7:00 ora 6:30. Mund të merrni nga një, mund ftoni dikë, një shoqe, një motër, një çdo që keni ju. Dhe japim dhe djelën, pra është të martën në orën 6:30. Dhe shpresoj që të kalojë një kohë mirë. Gratë dhe vajzat, ne burrat do të vijmë të ndihmojmë në çfarë kemi mundësi. Do bëjmë ka. Këtu mund të bëjmë kafe dhe e do lutem. Ne lart. Jemi më tre, jemi